mirë se erdhët. Sot kemi kënaqësinë të prezantojmë përpara jush një pjesë të punës, përpjekjeve për kushtimin dhe krijimtarisë së nxënësve të klasës së 3B. Kemi përgatitur për ju dramatizimin e prrallës Rrobat e reja të mbretit, si pjesë të një projekti i cili i ka përfshirë nxënësit në mënyrë aktive, duke i lënë hapësirë imagjinatës së tyre, kreativitetit dhe lojës artistike. Ky projekt nuk është vetëm një shfaqje artistike, por ky projekt është një përvojë mësimore i cili i zhvillon nxënësit në aftësi të reja, të mësojnë të luajnë në mënyrë artistike, të mësojnë rolin, të interpretojnë rolin, por edhe të bashkëveprojnë me njëri tjetrin. Janë shumë krenare për secilin nga këto nxënës, të cilët e morën pjesën e vet, rolin e vet, e mësuan shumë shpejt, por nuk ishte di që ato kërkonin vazhdimisht prova derisa ta perfeksiononin në detaje secili rolin e tij. Jam gjithashtu falenderuese për bashkëpunimin e vazhdueshëm që kam me ju prindër të dashur, me drejtoreshën tonë të respektuar dhe me kolegët e mi gjithashtu të nderuar. Ju ftoj të shijojmë këtë shfaqje që vjen nga zemrat e vogla të këtyre voglueshve. Të kënaqemi, të emocionohemi, të qeshim, por edhe të duartrokasin sepse e meritojmë. Duke ju falenderuar që jeni sot pjesëmarrës këtu tek ne, s'më mbetet gjë tjetër vetëm t'ja lë vendin tani voglueshve tanë. Të dashur prindër e mësues, sot jemi shumë të lumtur që jeni këtu me ne. Ju mirëpresim me zemër në shfaqjen tonë plot ngjyra, lojra e humorë, me titull Rrobat e reja të mbretit. Në këtë shfaqje të gjithë do të qeshim së bashku, por do të mësojmë edhe një mësim të vlefshëm. Të vërtetën duhet ta dëgjojmë gjithmonë, sado e thjeshtë të duket. Ju urojmë argëtim të këndshëm. Shfaqja po fillon! Kjo është historia e një mbreti shumë mendjemadh, i cili kishte shumë pasuri, por nuk ishte i Zoti. Ai nuk mendonte për gjë tjetër, vetëm për rrobat e tij. Mbreti çdo ditë vishte rroba të reja. Njerëzit thonin se ai i ndëronte rrobat pothuajse çdo orë. Ai i shpenzonte paratë e thesarit për të qepur rroba të ndryshme. Njerëzit flisnin me njëri tjetrin. Hey! O shoku! Pas ke veshur rroba të reja sot? Ja, Maria, nuk jam mbreti unë, ti ndërroj rroba çdo orë. E vërtet! Por ne kemi familjet tona për të mbajtur. Nuk kemi luksin e mbretit ne. Ndoshta mbreti është mërzitur nga mbretëria. Populli apo edhe ushtria e tij. O shoku, po mbreti ynë nuk ka asnjë shije për rroba që vesh. E megjithatë, pret nga ne që ta admirojmë atë. A kemi ndonjë mundësi tjetër? Jo, se për ndryshe do t'ju fluturonte koka. Nëse ne do t'i përshmonim rrobat e tij. E vërtet. Kjo është shumë e vërtet, miq. Tani hajde është puna. Një ditë në qytet u shfaqën dy rrobaqipës të çuditshëm, të cilët thanë se mund të qepin rroba magjike, rroba që mund t'i shihnin vetëm njerëzit e mençur. Ato qepën rroba për shumë njerëz në mbretëri dhe askush nuk i kuptonte se çfarë ato kishin veshur,
por mashtruesit I mburnin kaq shumë rrobat që kishin qepur, sa që njerëzit nuk I kuptonin se çfarë ato kishin veshur, edhe për arsyeje sepse ata thonin se vetëm njerëzit e mençur mund t'i shikonin. Bravo. Të dashur rroba qepës, ku është bluza ime? Nuk e shikon! Shiko sa bukur duket! Jo, nuk e shikoj atë bluzë. Ha, tipu! Ja, takuam edhe një budalla tjetër. Po ne jepi rroba qepësit më me famë në botë. Vetëm të zgjuarit mund të shohin rroba që ne qepim, e jo budallën si ti. Tani bëhu zgjuar, të shikoje bluzën tanë. Shikoje. O, sa bukur, sa bukur. Faleminderit, rroba qepës. Faleminderit. Po para. Urdhëroni para. Faleminderit. Takëzo. Faleminderit. Opa. Shpejt ata u bënë aq popullor, sa që fjala ra edhe në veshin e mbretit. Mbreti kishte dëgjuar shumë për punën e tyre të përsosur, sa që I entuziazmuar vendosi të qepë rrobat e tij. Nga këta rroba qepës, por shikojeni se çfarë ndodh më pas. flisnin me fjalë të bukura dhe dini si të mashtronin, ishte e lehtë për ta që të binin të tjerët me fjalë të ëmbla dhe sy të shkaftë. Ata nuk
nuk ishin qepur kurrë ndonjë robot të vërtet, por ishin mjeshtër të gënjeshtrës, dinakës si dhelpra, ata vetëm prisnin rastin për të përfituar, me premtime të mëdha dhe dorë elegante, ata ja dolën të mashtronin edhe vetë mbretin. Madhëria juaj, këta janë 2 robaqepësit e famshëm. Përshëndetje, madhëri! Dua të më qemni robat më të bukura për mua. I nderuar madhëri, jemi shumë të nderuar nga kjo mundësi, madhëri. Do të qepim robat më të bukura dhe më të mira për ju, madhëri. Dhe të gjithë do të bëhen xheloz. Lartësia juaj, ka diçka të veçantë në rrobat tona. Më thuaj, Vetëm ata që janë të zgjuar dhe të aftë në punën e tyre, mund të shikojnë rrobat që ne qepim e jo budallënt. Fantastike! Kështu unë mund të kuptoj se cilin nga këshilltarët e mi është më i aftë në punë. E po mirë, më qemni robat më të bukura dhe më të mira për mua. Dhe unë, këshilltar, Madhëri, urdhëroni. do t'u ambuloj meslëri. Ja, shumë faleminderit, madhëroni dhe këta të tjerët, madhëri. Ja, dhe robaqepësit tjerë. Faleminderit, madhëri. Filloni punën. Sigurisht, madhëri. Dhe ju, këshilltar, mos mi shpërqendroni këta robaqepës teksa punojnë. Si do urdhëroni ju, madhëri. Dashur, ja ku I keni dy robaqepësit tana, jo me gjipëra, as me penj, por me trillime dhe mashtrime. Ata sillen e rrotullojnë rreth copës që nuk ekziston. Ngrej në gishtin sikur po matin diçka dhe më pas psherëtin në thella. Ua, sa I bukur këmëndafsh! Kjo ngjyra do t'i ri për mrekulli mbretit. E në të vërtet, nuk ka as mëndafsh, as ngjyrë, as gjë fare. Por shikojni pak, njëri pret me gëshërajrin e tjetri palos diçka që vetëm imagjinata e tij e sheh. Dhe tani, miq e mi, fillon aventura e robave që vetëm të zgjuarit I shohin. Jo,
ti ku jemi të paparë. Të marrë edhe këtë fjene më dafshe. Merë edhe këtë të verdën se du të na duhet. Jemi të pasur tiku. Dhe tani të filloj mjashtrinë mashtrimi. Opa, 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 Martiku, ti e një shini vërtet. Me do se do t'i themi brendit që po qekim robat që vetëm të zjuarit mu t'i shohin. Po pra, dhe askush s'do të guxoje të thot që nuk ishe. Nga frika sa mos duken budallën. Opa, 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 ti ku e të tavolina jone punës të templanit. Këto copat boshe do t'i bëjmë që ku presin dhe qepin. Do të hedhim fjes në ajër. Të dukemi si aktorët të më dhenë. Ndjej që robat e mbretit do të shkëqen si yje. Dhe unë do të bëj si ku leve furqë. Kjo është ngjyra e lavdisë mbretërore. Ma pëlqen shumë si po bashkëpunojmë. Robat më të bukura dhe as që ekzistojnë. Opa, opa, opa. Tiku, vetëm kemi një problem. Po sikur dikush të më shohë asgjë. Askush do të guxoje. Do të mendojnë që jam budallej. Prandaj të përsikur i shohin. Dhe kjo është magjia jonë. O laku! Madhështore, ne të vazhdojmë punën. Do vim breti për provën. Këshilltar, kam dëgjuar të flitet, por kur nuk i ka parë. Çdo ndodh me ne, nëse nuk kemi në gjendje të shohim. O, po, ne do të humbasim puna. Frikam. Ç'do bëjmë? Po vjen mbreti.
edhe shumë pak ditë. A mund të shikoj? Sigurisht. Kjo është bluza. Dhe kjo është pelerina. Çfarë? Po unë nuk shoh asgjë. Ta shoh një herë nga drita. Po jo se nuk shoh. Duhet të shtirem se s'dua të dukem budalla. Urdhëroni rrobaqepës, vazhdoni punën. Sigurisht. Si do duken rrobat e reja të Bretit? Ju them unë, ato ishin shumë të veçanta. Edhe vetëm të zgjuarit i shohin. Edhe unë, i pash, ato ishin shumë transparente. Do me thënë, nuk ishte asgjë aty, se unë s'pash as copë, as fije. Vetëm duart të rrobaqepës me që lëvizin në ajër. Po si nuk i vjetur mbretit të vesh ajër, më mirë ti që pun një përparse. Jo, ç'thoni kështu, kjo është artillar. Ata rrobaqepës janë mjeshtër botëror. Vetëm budallën nuk i shohin. E po mirë, doshta jam pak budalla, se unë vetëm zbatoj urdhra. Atëherë jemi të dhe budallën. Sa sunë, s'pashë jo, mbase, do të më pushoj nga puna, për më ngjitë fantazie. O shumë, mos e thoni më zë të larë, mos harroni, më mirë të shtiremi si kur i shikojmë rrobat, se sa të dukemi ignorant. Atëherë le të sërasin Bretin t'i përvoj rrobat, por ne as nuk kemi parë pantallona. Mbret me pantallona të padukshme, do qeshin edhe fulat e ogorit. Madhëri, rrobat kanë dalë shumë të bukura, rrobat janë përallore, gjyra fantastike. Madhëri, në jetën tonë, jo, kur nuk kemi parë rroba aq të bukura, Madhëri. Edhe unë me zi u presti shoh. Rrobaqepës, si unë rrobat e Bretit. Sigurisht. Ja ku janë rrobat, Madhëri, rrobat më të bukura që keni parë ndonjëherë. Janë të bëra me mëdafsh magjik, Madhëri. Unë nuk më të shoh asgjë. Mos kjo do të thotë që unë nuk jam i aftë për detyrën mbretërore, por kështu unë do të humbas fronin. Jo, nuk i lejoj dot. Më mirë do të bëj si ku i shoh. Janë shumë të bukura. E po sigurisht unë i shoh. Unë jam Bret. Kur nuk ka parë rroba kaq të bukura sa këto. Mi vishni. Sigurisht, Madhëri. Mi vishni rrobat e reja. Sigurisht.
A shkëlqisit diamantët të kurorë? Diamanti vetëm në këtë mbretëri madhëri. O, mrekulli mbretërore! Jeni përzierje me synverit të halës së ardhë. Madhëri, mençuria juaj I kalon edhe robat e kalojnë në trupin tuaj elegant. Madhëri. Elegancën tuaj e ka zgjidhur gjithë populli. Përgatisni shëtitjen në qytet. Dua të dërgoj popullit se çfarë rrobash të bukura ka veshur. Sigurisht, madhëri. Gjithë njerëzit e mbretërisë janë vlezur në rrugë për të parë rrobat e reja të mbretit, trombat buçitën, daullet ranë dhe qindra vetë prisnin me padurem, të rritur, fëmijë, gra dhe burra, të gjithë kishin dalë që në mëngjes për të parë madhështinë e mbretit të tyre. Ndërkohë, rroba qepsit mashtrues ishin në fund të punës dhe mbreti ishte gati, por ç'të shije, ai nuk kishte asnjë rrobë mbi trup, por askush nuk guxonte të fliste, askush nuk donte të dukej budalla apo I paftën. Heshtja sundonte, ndërsa mbreti bëi gati për të dalë në paradë. A do ta kuptonte ndëkush të vërtetën? A do të fliste dikush? E po, ta shohem. Bravo. O popull, o millet, po vjen mbreti me rrobat e tij të reja. Hajde ta presim siç ja ka ënda. Vërteta nuk fshihet kurrë dhe ndonjëherë fëmijët me zemër të pastër shohin më mirë se të rriturit me sy të hapur dhe mesazhi kësaj përrallë është se mos u friksoni kur të thoni të vërtetën edhe kur të tjerët heshten.
Mbas këtij interpretimi kaq mrekullueshëm, me thënë drejt nga qesh me lok. Unë nuk kam çfarë them tjetër, vetëm them që unë jam me fat që kam fëmijë kaq të mrekullueshëm, kaq talentuar, shembullor në gjitha drejtimet. Kam mësuese Blertën dhe mësueset e tjera i kam, nuk di, jam me fat që i kam. Dhe prindit bashkëpunëtorët e mi më të mirë dhe bashkëpunëtorët më të mirë të gjithë ne. Ju falenderoj shumë të gjithëve që ishit. Fëmijëve ju uroj suksese. Vetëm gjërat bukura të madhurojnë, ku qytet mësuese Blertës. Dhe gjithë jetë dhe shëndet dhe juve ju uroj gjithë të mira. Grazie,